Për të shmangur përplasjet edhe para drejtësisë mbështetësit e Berishës dhe Bashës, u nxorrën në grupe të ndara para gjyqtarit për caktimin e masave të sigurisë. Prokuroria u tërhoqi nga akuzat për 6 të arrestuar si mbështetës të kryetarit të Partisë Demokratike, ndërsa për 28 personat e tjerë hetimet do të vijojnë me masën e sigurisë detyrim paraqitje. Para gjykatës të gjithë arrestuarit nga policia kanë mohuar të kënkryer akte të dhunshme, përfshirë 5 shtetasit kosovar të akuzuar se kanë qëlluar me sende të forta Selim Blu, krahas 23 protestuesve të ndaluar si mbështetës të Berishës, me masën detyrim paraqitje do të hetohen edhe 5 mbështetës të Bashës. Seanca u ndosh nga afër nga deputet dhe antar të Komisionit të Rithemelimit, por edhe sekretari i përgjithshëm i PD-s, Gazmend Bardhi. Ndërkohë, lidhur me ngjarjen e 8 janarit, prokuroria dhe policia e Tiranës vijojnë hetimet për akte të dhunshme në pranga këtë të mërkur, u vu dhe 54-vjeçari Lefter Seleni.